Aty në Lastovo, njësia ka qenë dhe dikume në rast të agresionit nga Italia, do të thotë me pranu valin e parë. Tu ka pas sisteme raketore, artilleri e tjera, do thotë kapacitetet fuqish pushtarake, edhe shumë pak banor. Shumë pak banor pa, vendës, atë pa, kretu shtri. Turizmi ka qenë ndaluar, vizitat private gjitha kanë qenë të kontrolura e tjera, sepse ai objekt është konsideru me rëndësit veçantë strategjike. Por, kër fillon mu këtësu situata, atërë unë e marrë një transfer, kalojnë në Shqibenik. Okay. Shqibenik kam udhëheqë një kompani me elitare, mundë me thanë në kadrët këmësërisë një sija me elitare, këmësëria desante e marinës, që është projektu në rast të ndonjë agresionin nga Italia, brenda disa ore, do të thotë njësia ka qenë e gatshme, mendimin e helikopterve anijeve, desante, mjetëve tjera, për 6 orë me zbarku në Itali, si pjesë e një brigade. Okay. Kanë qenë në tërë detin Adriatik, dy njësi të tila, do të thotë ashtu është konceptu në atë kohë. Njërën prej këtë njësi dhe ka udhëheqë Antoni. Po, unë kam udhëheqë kompaninë. Sa ushtarë i ke pas? 146, po, me pajiset veçanta, uniformat e veçanta, pregaditjet veçanta, e tjera do thotë kushte shumë të mira për të afsuar edhe për të kry operacionet. Kur ke diplomu, Anton, je betu që s'kimi qitë të sekrete kur? Po jo, këto nuk janë sekrete, okay. Po, këto janë gjana që do thotë janë ditë dhe në atë kohë. Asë gjëtë të re nuk për e thamë, po janë ma shumë t'jo ura për botën u shtarake, jo atë shumë për qytetarët. Që shë keni pas planin me zbarku në Itali? Po, në Itali, po. Sa u shtarë e planifikojshet? Po, do thotë, aty në gazetë shmëri ishte një batalion, unë isha pjesë e batalionit, batalionit numëron të 600 veta, po brenda një kohë e shkurt, do duhe me aktivizu edhe dy batalionet tjera, nga rezervat, pasaj njësi tjera për cilë se sisteme të artillerisë, ndërlidhja, luftës kundër blendë e tjera tjera, dhe operacioni më bështet nga forcët aerore, flota detare, njësi të parashutisë, do thotë një operacion shumë kompleks. Atë, do thotë, për atë nivelin tim, atë sa une kam pas informata në atë kohë, do thotë brenda një kohë shumë shkurt, nëse kryja agresionin nga Italia në teritorin e Jugoslavis, me njëherë me u përgjigjë me kundërsurëm që, do thotë, operacionin i bartë në teritorin e tyre, logaritë e diku 20.000 forca me zbarku në teritorin. Në Itali, a e logaritë që në ishin sigurt, ushtëria Jugoslave që mujnë me mërë ideja tje? Po flasë për një kohë, kur... Ushtria Jugoslavi kështë kapacitetet e zhvillohet.